të rendit Shqiprin të katërtën në Europë për numrin e vajzave që diplomojnë në universitete. Si pas shifrave, vjetre një rritje vajzave që ndjekin lëndë egzakte. Shqipëria po një rritje të grave dhe vajzave që ndjekin degët eksakte. Si pas Eurostat, vendi ynë renditet i 4-ti nga 37 vende për përqindjen e lartë të femrave që ndjekin universitetin dhe diplomojnë në lëndë të tila. Të dhënat e publikuara tregojnë se përqindja më e lartë është e vajzave që ndjekin degët si matematik, inxhinieri, ndërtim, teknologji dhe komunikacion. Kështu, Shqipëria klasifikohet një vend ku femrat zen 42 deri në 60% të diplomuarve në këto fusha, duke u shënuar me ngjyrë të kuqe në hartë. Në krahasim me vendet e rajonit, Shqipëria vjen pas Maqedonisë dhe Serbisë, që mbajnë edhe përqindjen më të lartë përkatësisht 48.4% dhe 44.4%. Sipas Eurostat, edhe pse këto degë ndër vite kanë qenë më të preferuara nga meshkujt, vitet e fundit shihet një rritje e femrave që përfundojnë studime terciare për shkencat e natyrës, teknologjisë e informacionit e komunikimit, inxhinieri, prodhim dhe ndërtim. Të dhënat e Eurostat tregojnë se në Bashkimin Evropian, Rumania mban vendin e parë me afro gjysmën e të diplomuarve femra në këto fusha, e ndjekur nga Polonia, Greqia dhe Italia, ndërsa përqindjen më të ulët e mban Belgjika me 27.4%, Spanja dhe Gjermania të dyja me 27.7% dhe Austria me 28%.